Më 30 nëntor të vitit që sapo lam pas, në Kinema Millennium në Tiranë, u shfaq filmi dokumentar Midis dy dasmave. Skenarist dhe regjisor i këtij dokumentari 80 minutësh ishte i mirë njohur i Sateliti, bashkëpunëtori i përhershëm i emisioneve shqip në Kanada, pasqyra shqiptare dhe Albanian Waves. I mbështetur nga qendra kombëtare e kinematografisë, Midis dy dasmave ka në qendër dëshmorin e kombit Indrit Cara nga Kavaja, që në moshën 26 vjeçare dha jetën në luftë kundër pushtuesit serb gjatë luftës së Kosovës së vitit 1999. I rritur në një familje me tradita adetare dhe me formim ushtarak, Indrit Cara ishte ndër ata qindra shqiptar nga Shqipëria dhe Trojet e tjera që u rreshtuan krahas vlezërve të tyre të UÇK-s në Kosovë në luftë për lirinë nga pushtuesit serb. I vetëdijshëm për rrezikun që paraqiste zgjedhja e bërë, Indrit Cara, emigrant në Londër, la prapa rehatin e metropolit angles dhe vuri në shërbim të një kaoze të madhe, jo vetëm aftësitë e tij profesionale, por edhe gjën më të shtrenjtë, jetën. Përmes një rrëfimi dramatik dhe emocional, si dhe nëpërmjet dëshmive të panumërta të bashkëluftëtarëve, miqve dhe familjarëve të tij, e Sateliti zbulon dal nga dal figurën e plotë të Indrit Carës si një ushtarak i formuar, qytetar adetar, por thellësisht modest. Është ndoshta kjo modesti dhe thjeshtësia që shndrojnë Carën në sytë e spektatorit nga një dëshmor në hero, nga një kavajës në një njeri që i përket gjithë kombit. Premierën e ndoqën njerëz të shquar të artit skenik dhe letrave shqipe, një pjesë të cilëve dhan për kamerën e pasqyrës shqiptare vlerësime shumë të larta si për heroin, po ashtu dhe për mënyrën e përcjelljes së figurës së tij nga autori i dokumentarit. Kam njërë që qaj, sepse filmi ishte shumë e bukur, por i rjuri këthe hej vazhdimi shumë anës emocionale dhe që ajo të shkatron të duke parat të djelë të ri, që ishte një mrekulli, por që me një arsimim ushtarak, si duke të ndjenja e adetat shuris, apo e liris, apo e kombit, më të njënë ca, jo të gjithë njerëzit në momentet saktuara mund ta kem fuqishëm këtë ndjenjë, por kur shikoja atë djalë të ri që kishte lënë Londrën dhe kishte vajtur në Kosovë, ishte çdo shqiptar është krenar, çdo njeri është krenar për atë gest që bëri dhe për atë gjë të madhe që dha jetën. Por dukesh i vogël përpara heroizmit të Indritit. Dhe ishte shumë e bukur ai njësimi i ushtar, nuk i thonin Indrit në emër, por ushtar Kavaja. Tani, ja çfarë bën heroizmi i njeriu, njësohet me një qytet të tërë. Do të thonë Kavaja dhe Indriti është një, do të thonë ushtar Kavaja, gjithmonë do jetë Kavaja, por gjithmonë do jetë ky djalë i ri që dha jetën për çlirimin e Kosovës. Ndihem vërtet i impresionuar dhe e kuptoj fare mirë edhe një herë, e vërtetojmë gjithë së bashku me çfarë sakrificash sot Kosova merr frymëmarrje. Dëgjoni, emocionet janë më tepër se sa një figure. Unë du t'i uroj të gjithë autorët e filmit, sepse dokumentarë të tillë të zgjojnë jo vetëm një ndjenjë krenarie kombëtare, po dhe një ndjenjë fisnikërie qytetare, një ndjenjë fisnikërie njerësore, që në shoqërinë tonë ka njerës idealist të tillë si që ishe figura kryesore, Indrit Cara, me vlera të pa mata, po me thjeshtësi vërtet të admirushme, të cilët mi bazën e këtyre idealeve, mi bazën e këtyre ndjesive të pasforcuara, po genetike, me lehtësinë më të madhe sakrifikojnë gjithçka të mirë materiale për t'ju kushtu çështjeve të tilla, të cilët meritojnë vërtet sakrifica sublime. E në këtë pikpamje nga filmi më shumë se sa i emocionuar në kuptimin e humjes i njëtit njeriu, del me një krenari të pashoqe që kombi ynë edhe në këtë breshtëri rrit djem të tillë të cilët të bëjnë të ndihesh tamam sinqerisht dhe vërtet krenar që je shqiptar. Emocionet të ndjehet janë të shumëfishta, por megjithatë unë ndjem shumë i ngrohtë në një pozicion komod. Për këtë do është përgëzuar në mënyrë tasha mirë se regjizori dhe skenaristi i mirë njohur i Sateliti për punën e bërë, për sakrificën e tij që e filloi nga Tirana, në Kavaj, në Kosovë dhe deri në Londër. Pra,
falendrimi takon më tepër Esatit. Nofta familje ka dhënë mesën e vet, por Esati ka bërë punën e tij që ky film është për të përgëzuar dhe për të përshëndetur. Si ndihet një regjisor në momentin që sheh punën e tij të projektuar në një mur të madh dhe shikon të gjithë kolegët, të ftuarit, miqt, familjarët, të dashurit që janë të fokusuar aty duke parë gjithçka që i ofrohet? Kjo është gjë e bukur se në fund fundit misioni i një filmi ky është që t'u drejtohet teleshikuesve, të përcjellë mesazhe tek ata. Po aq sa ndihemi gëzuar, nuk po themi lumtur, po aq ndihemi përgjegjshëm. Sepse ajo punë, ai film që i paraqet të gjithë këtyre njerëzve që kanë ardhur për të parë, si të thuash, veprën tënde, është një punë e përgjegjshme, është një përgjegjësi e madhe. Emocioni që flen dikun në shpirtin e artistit, e kupton, nuk të lën të rrish i qetë, të bën vëmendshëm, të bën të dëgjosh, paksa të huton kështu për një moment, por përsëri e merr veten. Unë ndjehem mirë kur të gjithë ata që shohin filmin ndjehen mirë. Sot më duket se të gjithë unë ndjehen mirë, kështu që unë kam arsye përse të ndjehem mirë. Do të më falni për emocionet, por jam shumë i prekur nga gjithë ato ndodhira që kanë kaluar. Jam i prekur sepse akti heroik i djalit Kavajës i ndrit Çarës është një frymëzim shumë i madh për brezat që janë sot dhe që do vinë. Ne shqiptarët kemi nevojë për kujtime të tilla, për t'i përgjithsuar, për t'i propaganduar, sepse po na i merr mend politika edhe po harrojmë se ç'është vatani, ç'është tradita, ç'është populli, ç'është kombi.